Shqipëria është jona. Shqipëria është të rinjve. Se ne duam të jemi në vendimarrje, sepse ne e dim që kërkojmë nga e ardhmja, sepse ne i kemi ide të qarta. Ne duam bashki që mendon për qytetarët. Ne duam këshilla bashkiake funksionale. Ne kërkojmë më shumë shërbim dhe punësim për të rinjtë. Prandaj, ne jemi alternativa që përfaqëson lëvizjen socialiste për integrim. Rinia ka nevojë për më shumë shërbim, ka nevojë për transport publik më efikas dhe më të përballueshëm për të gjithë ne. Rinia ka nevojë për më shumë shërbim, ka nevojë që Tirana të jetësohet nga hapësirat e shkëlqyera dhe ambiente më të pastra në çdo step të saj. Të rinjtë kanë nevojë për më shumë qendra shëndetësore, për më shumë qendra rinore, me kushte më të mira për ta. Të rinjtë kanë nevojë për ambiente më të përshtatshme në shkollat e tyre, për t'u arsimuar dhe për të arritur një të ardhme shumë më të mirë për veten e tyre. Lëvizja socialiste për integrim e mban fjalën. LSI garanton më shumë shërbim dhe më shumë punësim për të rinjtë në mbar Shqipërinë. Vota për LSI-n është një votë që garanton më shumë shërbim dhe më shumë punësim. Vota për LSI-n është një votë që siguron burime zhvillimi për qytetet tona. Vota për LSI-n është një votë që mund të sjellë bashkëpunimin më të mirë me pushtetin qendror. Bashkë, ne të rinjtë, mundemi të sjellim energji të re në qytetet tona. Prandaj, le të votojmë për rinin, le të votojmë kandidatin tonë Erion Veliaj, le të votojmë lëvizjen socialiste për integrim. Fitore!